programit vullnetarizmit edukativ është metodologjia e mësuarit përmes përvojës dhe shërbimit. Gjatë qytyne e klubeve nxënësit kanë mundësi me zhvillu shumë shkatësi të buta, qysh është mendimi kritik, marrin aftësi të leadershipit, zhvillohen më shumë për të drejtuar një klub e shumë aftësi tjera. Vlen me theksu që për momentin i kemi 29 klube në tërë Kosovën që janë të shtrime në mbi 15 komunat të Kosovës edhe udhëhiqen këto klube nga 60 lider. Është shumë e rëndësi gjithashtu se këto klube nuk janë të fokusume vetëm në zona urbane ose vetëm në qytete, po janë edhe të fokusume në shumë fshatra të Kosovës, ku edhe atje ndikimi në qata nxënës është shumë i madhë. Nashta ajka ose pjesa ma e mirë e këti programi janë projekte që implementojnë vetë nxënësit, po normalisht në bashkëpunim me liderët e tyre. Do me thonë, këta e kalon një cikl 8 mujor, ku mësojnë pse duhet me kanë qytetarë të mirë, pse është e rëndësishme e fakt më u kujdes me për komunitetin dhe pse ata duhet me kontribu për komunitetin. Pastaj vinë vetë me ide, cilat ideojnë për mi ndimu, do me thonë, komunitetit të tyre. Aktivitetet e programit të vullnetarizmit edukativ financohen nga zyra e bashkimit Europian në Kosovë. Pa mësimdhënësat, pa studentët, nuk kishim mujtë me mbri deri këtu në mënyrë që me përfundu edhe gjeneratën e 4 të klubeve supervullnetare. Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë na ka mbështetë që nga viti 2019, edhe për neve është një mbështetje shumë e rëndësishme, për shkak se mbështetja prej një organi që është BE-a i jep shumë a shumë vlerë projektet, po edhe seriozitet shumë a shumë se sa në shtatë që ka qenë ma herët. Nxënësit të cilët ne i kena realizu këto programe në kuadër të tokës, kanë qenë të bazuara në KVRL. Aty do më thonë ne kemi mësu shumë mësime rrëth projektit të cilin edhe kemi realizu me sukses. Projekti ka qenë bazë në shkollën Ylmërina në Gjakov dhe aty ka qenë për bazë zhvillimi i fëmive në shumë aftësi, në aftësit e veta si në motiv, në kreativitet, edhe në shumë fusha të cilët kam i ndimu, jo vetëm në nxënësit e shkollës, mirë po për disa gjenerata që dhe të vijnë në vjen. Ata për një vetë radhë janë mësu si ta identifikoj një ide, si ta zhvilloj një proces, cilët janë aktar cilët mund të ndimoj në realizimin e ideve të tyre që i kanë në të ardhmen, dhe natyrisht e gjithë kjo eksperienci ju kanë ndimu aty në të zhvillohen si në aspektin kognitiv, në aspektin social, në aspektin emocional. Ata tani më janë lidhat shumë në mes vete, sa që ne si superarsimtarë po e kemi të vështirë të ndërpresim projektin dhe sigurisht gjasat janë shumë të mëdha që të vazhdojmë tutje prap me projektin e tillë në kuadër të shkollës sonë. Projekti cilin e kemi implementu me supervullnetarët ka qenë që në secilën klasë e kemi bë kondin e reflektimit. Kjo ide ka arë nga vetë supervullnetarët me idenë që nxënësit kanë nevojë të reflektojnë për gjendjet e tyre emocionale, për sjelljet e tyre emocionale dhe jo dënohet. Si vjetë kemi eksperimentu një formë të re për supervullnetarë që e pa emrin pasaporta e suksesit. Këtë e kemi bu vetëm me gjeneratën e 4, është një pilot, do më thonë gjeneratat e 3-ta, supervullnetarë të gjeneratës së 3, të parë dhe të 2, nuk i kanë këto formate, i kanë certifikatat të zakonshme që i mare. Me që të ata jemi kudasht me eksperimentu një formë tjetër që ka për shëllem edhe me matë shkatësi që e fitojnë supervullnetarë, po po ashtu edhe me matë punën vullnetare. Punën vullnetare e dhe një dikun të kemi mëri me matë për së cilën gjeneratë, po që në pashë gjithime në shkatësive në mënyrë sa ma të sakt, asë njëherë nuk kemi mëri me matë. Po ideja që taj pasaportës për neve shumë e rëndësi, përshkaj se to ka gjithë e ka pasë problem qysh me mujtë një matë që ato shkatësit e trive për njëme. Edhe normalisht që ka halashën pun për më bo, po me gjitha paja kemi njës me gjeneratën e 4, ta shohem qysh po shkan, edhe mandej me gjeneratën e 5, për shambo të synojmë që prej fillimit të takimeve me mujtë ata me pas pasaportëve.
Hadi çabuk, hadi. Thank you.